Jo, si kur në fillim e tha fort mirë, edhe më pëlqej që i kri bo një vlerësim të aman real qysh është Mitrovica. Mediat si media është e vërtet që shumë herë i smadhojnë gjonat. Për dalim për mas luftës, derin vitin, mos të te proj me thot, dhe ka vitit 2008, ashtu dhe kur është shpallë pavarësia Kosovës, është e vërtet që ka pas tensionin Mitrovicë. Gjatë gjithë kohës luftës na kemi qëndru këtu, edhe kemi pas një 53 refugjat, them, gjatë kohës luftës i ka njëkë për zonave të luftës dhe të komunës Klinës, është Klina Begut, i thujmë na, rajonit Pejës, kemi pas këtu, kur ka fillu luftra. Luftra se luft, normal që i den pasoje. Ka pas viktima, ka pas gjithë shka, të nëshin Mitrovic, meher pas luftës, ka fillu edhe shpërngulja sërbëve prej zonave tjera. Zonave tjera kanë fjallën jugët Kosovës, punoj prej Prishtines, prej Zrenit, edhe kanë ardhë njerës në ndryshëm këto. Edhe besoj që janë ata cëtë edhe i kanë shkaktu këto trazira në për Mitrovicë. E vërteta është dhe në ka vitit 2008, me të vërtet ka pas trazira, ka pas viktime. Mirë po tash me kalimin e kohës, ka kalu një kohë gjatë që u bënë gati 20 vjetë pas luftës, rrethonat kanë ndryshuar për të mirë. Pashketesa është. Tash është pak e vështirë më ashta për mu më prononcua për arsye se e flasë publikisht këtë, me konë para media, janë tjera deklarata njerës që dhojnë, jashtë media më është krejtë dryshe. Jashtë media më janë deklarata cilat njerës prononcohen ashtu si kur që thate dhe ju, që nuk është bashkë ashtu që është smadhohet në për media ndarja Mitrovicës. Në është e vërtet që është ndarë, mirë po nuk është edhe bashkë ashtu që është bujnë krejtë. Për dere sa këto ku jem të jetu, kemi fëqin edhe sërbë, edhe shqiptarë, bashkëtesin e kemi pas edhe para, edhe pas luftës, në preashtim për këto, kur të thashtë që pas luftës, ka pas sërbë që sigurisht që janë ardhë pak ma të eforin, me të humbjen e pasurisë të yne që është doshë më shpëngullë edhe prej bjene dhe veta, edhe ata janë cëtë kanë shkaktue këto trazirët. Në do për flasë mendimin tem, për arsye që në tanë kohën këmë jetu këto. Pësaj për këtë sërbës si sërbë, që janë pjesës verjore, tash, po duhet me thonë verjore këto, kur s'kemi pas probleme. Janë do shta do raste, do incidente t'izolune, mirë po media si media, thate dhe ju, fort mirë më përqejnë fillim, që për i smalojnë të shqenjonat edhe për merë kohje politike. Na ma herët kemi banu, në më si familje jonë, dhe në vitin 87 kemi banu një lagjët Mitrovicës, Barqë, tjere të cilat gjendet një. Në vitin 87 jemi këto. Oshë një lagjët cilën oshë lagjët multietnike, ka sërb, ka shqiptar, bosnjak, nacionalitetëve ndryshme. Edhe në fillim e thash, sa i përket Mitrovicalive, si Mitrovicali, kur po flasë e kam fjallin për gjitha etnicitetet, cilat kem jetu këtu dhe akoma e në që ta kushia që kanë qenë. Kur problem s'kemi pas? Kur problem s'kemi pas? Mirë po incident ato kanë ndodhë, kur thash sërb të ardhën, priviseve tjera, ata kanë shkaktu probleme ma shumë, shamull kanë ndodhë që ose është sulmuar një sërb, një komunë të shtërpë, si të ku janë e për enklava që pithojnë, atëherë këta një shenjë hakmarje, e lëshë ishin e uzbunën, i thëshëm ata larmin, u mbledhshin sërbet, edhe të pa kontrolun, ka nartë, ka raste kur kanë gjuhë dhe bomba. Kemi këtu bashkë në lagjët të na këtu që u shbra një djarë 15 vjeqarë. A sa i përket neve, si Ben Ali që kemi qenë këtu, edhe para, edhe pas luftës raportet janë shumë të mira. Këto prononcime i ndëgjën të se cili banor i pjesës verjore, po flasë për që të lagjën të unë bashkënjakve, në qo se kërkon mu prononcuaj jashtë media. Kur të janë mediat, si sërbë, si shqiptarë kanë mu deklaru ndryshe. Realiteti është krejtë ndryshe. Sigurisht që para se marte unë e këtu, keni pas një vizit në për lagjët bashkënjakve që i thujmë këtu, shumica lokaleve janë të shqiptarëve. Bishkrimet janë gjuhë sërbe, kur të ka zbritje, sve në asë një zhenje në atë këton. Valuta është edhe dinar edhe euro, dy atë shkujnë. Tashë sigurisht edhe papunësia e bandë vetën. Njerësët janë papunë, kanë kohë dhe për probleme. Kërëm thatë rolin e ndërmjetësusit. Unë jam ajë cili jam, si
banorik sa i pjese, sikur në kohën kur kum krye për ndërmjetësim, merë me ndërmjetësim, rastet për ndërmjetësim e dini, para se me fillu këtë bisedë me juve, po që kisha klient nacionalitetit së. Oshtë kod dhe tek që një respektoj, për mu pala oshtë palë, pa dalim race, gjinie, gjyre, për mu oshtë klient. Në onën tjetër jam edhe punëtor social me profesion, qka njëti trajtoj rastet, për mu oshtë pala palë, klienti klient, pa dalim nacionalitetit, se cëllit mundona në të njërën tem, mundësit e mija, mi ofrua shërbimin cilin muj me ofrua profesional. Bashkë pikrish për ato, po thëmë. Tash, sa i përken ndërmjetësimit, ligjit si ligje, parashet cilat rastën mundën mu kry në ndërmjetësim. Si mas ligjit për rastën dhe në 3 vjetë që parashiet me borgë ose me gjopë, që ose po e të arrinë marveshje, arrinë me ndërmjetësim. Mirë po këthejnë edhe në atë pytjën e ju që thëtë dalimin. Në më dhe gjithë po flasë për vuje. Kumë pas raste, kur shambëm, që edhe më pengon, personalisht, po flasë dhe si mentor, më pengon, si ndërmjetësu, si qysh duhet të amarem, kumë pas raste ndërmjetësim, lëndimi letë trupor. Kur dy palë kanë pas një konflikt, verbal të ashtë ka kalu në fizik. Ligje e parashe për një lëndim të letë trupor të kryet me një marveshje në ndërmjetësimit. E kam fjallën, kur shambë dy palë kanë qenë sërë, ose dy palë shqiptarë. Mirë po kumë pasë rrasë edhe kur kanë qenë nacionalitete ndryshme, sërbë dhe shqiptarë. Edhe pse ka qenë lëndimi letë trupor, ka pasë rrasë edhe kur ka pasë vrejtje prokurori, për arsye se nuk bën kjo më kry me në tërmjetësim, për arsye se kanë qenë komuniteteve ndryshme, edhe tash gjatë për leshjes, është përmend është ta një fyrje nacionale, edhe aja tash ndëshkohet me nenin tjetër, cilë e parashe baza nacionale dhe kështu që kjo nuk mundet me shku në ndërmjetësim. Ku pas rastin e kum thonë prokurorit. Po edhe shqiptar do në kafe ose ku do të sigurisht në përzyre nuk ndodhin këto raste, po në për kafe ku të diunë ja për la kardet e rrahja njerëz normal prej hidhrimit edhe shojnë. Edhe në gjuhë shqipe ta shohin me nonë me kompsie me krejt. E njëjta ndodh edhe të sërb. Na kemi raste këtu që mbanoj këtu Mitrovica Salit, do më dhe nacionalitetet sërb, janë një farë vloj armicije me banorët e zveçanit, grupet zveçanit vinë për leshen me grupet Mitrovicës, dhe këtot Mitrovicës shkojnë për leshen atje, s'ka të përja jo me diçka baza nacionale, gjatë i limit njëri shanë, edhe këtu në këtë rast, kur ka pas kjoj konflikti mes shqiptarve dhe sërbe, ndohë që sërbe ka shanë atë gjuhën e vetë, nonën e shqiptarit, aku ta diju nëse përshamu dhe kunder, ta shqiptarit nonën e sërbit, edhe nuk ka pas bas për mendimin tem për mu thirë në atë urejtjen nacionale. Të nëshi, tjetra, ka rastet se nga ma heret i kemi pas zyre në ndërmjetësimit në lëgjët bëshnjakve, në fillimi kemi pas në Daras, kemi pas një zyre në Jug, një zyre kemi pas në Veri, përshka këtë komunitetë përshamu sërb, nuk kanë mujtë me shku ndoshta qash lirë një jo, për një rast me zgjidh, ose për shembull kundër ta shqiptarët marrë në veri. Ta shajë zyre është bëha për bashkët edhe kemi hap zyren më halë bëshnjakve, ku kanë pas qasje edhe shqiptarët edhe sërbëlarë pa kur farë probleme. Ta në është në bylla ja që ka qenë me projekt, ta shë zyret për ndërmjetësim kemi hap për rastet prokurorisë, është në kuadrët prokurorisë, i kemë zyret e ndërmjetësimet që këto sa onë që i mojmë rana në prokurori, edhe për rastet gjykatës të është në gjykatë. Pala si palë duhet më arë për shumë tash, ose në prokurori, ose në gjykatë, cëllat dyat janë pjesën veriore. Normal që e kanë atë friken, bas media, që parashojnë Mitrovicën si vend shumë i rrezikshëm, nuk ka siguri. Vesh një të thamë që kur po flasë, e kam qëllimin për dy palë, mos të ka nevojë se të nëherë me dalue sërbë shqiptarë. Kur të flasë për siguri, po flasë për në dy ondë. Si për shqiptarët nuk e njën vetën të sigurët për marën veri, si kur sërë që paramendojnë jugën që është qatë që rezikshëm që nuk vëzojnë me shkuve. Edhe ta është bjenë për shumë rasti shqiptare në veri njo, në veri, në gjukatë. Me qëllim e marë prej veriut, hecim kom në përshqititore edhe për cilë dhe të ura kryesore, ku është po një farë fenomeni ato, historik ato,
në kohë kur ishte barikada, vishin njerëz edhe pjesët si gorë, edhe së veriut, të vdrafoj që ne kanë paramentuar barikadë si kush e di çka. Me qëllim heci kom. Tu jetë rrugës flasë edhe në gjuhën Shqipe, edhe me zonë normal pak si matë nalt, për me bindë ato. Kur vinë poshtë e ura kryesore, unë më thotë, po, këtu kërkush s'po të mucka. Ta në kohën foljëm Shqipe. E atëhere, para se me për cilë, në qovë se vjen si njëri, kërkush s'ko me të mucë. Në qovë se rrugës tash, ka luma, pes në mucë i kërkush, se foljëm si njërës. Në mirë, po në qovë se të në tonë, me po në Shqiponjen, sigurisht që njëtit njërës kanë me dolë me të sulmu. E njëta vlenë edhe për sërë. Se ka sërë që po shkojnë për kejtë Kosovën, tash pa kur farë problemi. Në qovë se shkojnë me disë Prishtinë, ose në Drenicë, edhe i qonë tre gishta, sigurisht që kanë me dolë me të sulmu. Në qovë se shkojnë si njëri, s'ka me të mucë kërkush. Të paktën e shohë prej kondit temë ashtu, që ka besoj që shumica edhe kanë mu pajtu me mua. Për ata të paktën që kanë qenë veri.